Që ke aje të shtishke e këdumi pari, që ke punë të të e tregoj? Njëri, ti e ka vendos me të bë mirë sot, a ti për ja kësam keq. Aja pa ka vendos me të bë mirë, ti a pa për ja kësam keq. Aja ka a pa mirë, ti a pa gjithmonë, a i veç mirë, ti veç keq, ma në fund shka ndohë. Në këtu në këtë shembl, këtë shembl tash ke apruna sa është i lidhëm me Zotin, Allah i Gjelle Gjelalu vetë do të në tregoj drejt pas drejti në Kurani Kerim, ai që po na ban neve gjithmonë mirë, nasi ta kthejmë me të keq, shka vjen në fund. Kja ajet është ajo që do të flasë për ta. Boll. Le, mos e prek. Allahu Jalla Jalaluhu thot bani Israilit, unë juve ju dhash me hangër prej qille, çka ka? Pidërseve të kalume. Shpendin e a kemi tregu, po. Në vend shivit, çka bike? Bani Israilit, në vend shivit. Al-men, al-men wa salwa, çka ishte men? Shi në formën e kuj, në formën e mjaltit, ha? Edhe sofra prej qila erdh, a u bon të natë mirat. E që tash Allah i Gjelle Gjelaluhu vlazni, mas kejve të mirave shka e vkallon bën e Israelit, do me marë masa. Kita e të tregojët qish do me marë masa Zotit që tash. Ama masat e Zotit tani nuk janë si tonat kër i bojmë na dikuj mira a i na ban keq. Shka bojmë na kur i bojmë dikuj mira, i keq na bojmë, i na ban, i thojmë kështu ati njëri, mujsh me pa ti mopi muhe. Kjo është e jojnja, si njerës, qështu, që të se shka kemi mi bo, mujsh me pa ti mopi muhe. Ngoni mirë, koncentroni me ajetin e Allahi Gjelle Gjelalu, qka ju ka bo Zoti bënë Israelit, për keq pritjen e të mirave të ati ishka jam ka dërgu. Wa idh akadhna mi tha kakum, wa rafa'na fauka kumut tur. Tha na juve, me juve e patëm lidh një bes edhe një kontrat, ju e lëshut. A ju vlazni këtu në katunin tu në gjami masicinije, besen edhe kontratën, edhe besen e cila be ka në ta, e kini një në kalumën, shka e patë bo Zoti bënë Israelit. E që ta shka Zoti, ju e latar, e prishet kontratën me muë. Ngo që ta shka ju ka gjedë pra. Ua rafa na thau ka kumu tur. Tha kodrën e turit, Jav kam ngrejt në bikrije. Zotë Gjelle Gjelalu në atë popull në të cilin a i dhnu po merë masa. Qfar masa? As po besona? Ja, las du me besu. Irtifa u tur, i thojnë ngurë arabisht e qisaj. E që kjo a kodër që tash. Une po e bajnë shembol këtë librin tim këto. Kodër. O rafa'na, fauka ku mutur e ka që këtë kuptim. Allah i Gjelle Gjelalu kodrën e ka ngrejt qështo. Jo, e ka ngrejt këto. Kodrë, po qështu? E që thash, banorët e bëni Israelit, ku janë ty e tu? Që këtu rëfuni, apo besona e shlova? Që këtë kuptime ka? Kja jetë. Allah i Gjelle Gjelalu hu merë masa, nbi ato njërë shka a ju jepë mira, a ato ja këthejnë me të keqë. Apo beson e shlova? Bëni Israelit, Allah i Gjelle Gjelalu ka thonë, khudhu ma atejnekum bi kuwa. Merët e vratin ose kodrën bikrije. Merët e vratin me sinceritet, bikua ose kodrën bikrije. Wa rafa'na fauka kumut tur. Wa dhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Edhe atë të cilën javqovan të vrat, bane vepër. Ndoshta, dënjoni prej vllaznive mos ashtu mendu. Se na, qka i kanë bo bëni Israelit të vratit,
do pun plot jemi të i bo me metoda tjera ndaj Kurani i Kerimit. A shembut i kemi prun derset e kalume. Mos po thot dënja prej vllaznive ndoshta se Allah i Gjelle Gjelalu mos po në ngren mara neve këtu gullakin apo kodrën e vuksonit e po në ban perishan që gjithë këtë nam kur gjos po ngojmë hiq këtë krijen veti po shkojmë. Unë po ju tregoj me Kurani i Kerim vllazni se kjo s'ka me ndodh. Umetit Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nuk kanë me ndodh ngritja e kodrës e shlumja e Zotit me ta mbi krijen e muslimanëve. Kjo s'ka me ndodh. Po çka ka me ndodh? Se ajet ka në Kurani i Kerim wa ma kana Allahu li'adhibahum wa anta fihim. Allah jalla jalaluhu ka thonë nuk ju baj azab juve derisa Muhammedin mes juve qet. Kan thon sahabët kjo kullaj kanë masi disë shtish ka po ba ka halli ja Rasulullah. Tha Rasul Allah jalla jalaluhu wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Deri sa në mesin e juft këtë njeri shka thot o Zot muë edhe qerve besimtar falne i kusurët kodrën si jam ngren Zot iman tepër mos kini gal s'ka nevoj më mërzit hiq. Deri sa në mesin e juft ka njerëz shka morin abdes. Deri sa në mesin e juft ka njerëz shka bin sejde. Deri sa në mesin e juft ka njerëz shka për një me i ka në pund. Deri sa në mesin e muslimanve ka njerëz shka thojnë Bismillahirrahmanirrahim. Deri sa në mesin e juve ka njerëz që thonë a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Deri sa në mesin e juve ka njerëz që e din Kur'anin e Kerimin përmendsh. Deri sa në mesin e juve ka njerëz që me hadithet e Rasullullahit përdoren. Deri sa në mesin e juve ka njerëz që natën falen, qerkut flen. Deri sa në mesin e juve ka njerëz që ja falin njëri tjetrit gabimin. Mos keni gale se kodrat Allahit mbi juve nuk i ngrenë më. E po, çka mundet më ndodh pra qendërsen? Çka mundet më ndodh? Dënime të tjera. Dënime me epizoda. Çfarë epizoda? Epizoda jo si dënimet e Beni Israilit, Adit, Thamudit, Arika dhe Ashabul Kahf, po Ashabul Aika, ama dënime tjera. Çfarë për shembull? Çka mundet më ndodh? Në umetit Rasulullahit alayhi salatu wasalam për dënimeve. Mundet më ndodh katastrofa e 61-shit, mundet më ndodh katastrofa e 85-s, mundet më ndodh katastrofa e 90-s. S'ka ujë me pi, s'ka bukë me hongër, s'ka këtë nuk ka atë. Mundet me ndodh katastrofa e fkos fundit muslimanve shka për ju ndodh. Mund me ju ndodh katastrofa të lëj lëjshme të cilët Allah i Gjelle Gjelalu i ka para pa. E mund me ju ndodh katastrofa me smuje të cilët prej të cilëve sët kanosët një popullit apo në shumë popojve rreziku edhe zdin ka mbrohen prej ative smujeve e që si gjona në kohën tonë që tash. A kësi dënime mo mos me ndodhë dikush. Unë po thëm kështu edhe po këthehem po thëm prap diçka ndryshe. Ska më me ungrejt kodra, mira njëri për mi krije. Kjo është ka do të thotë vlazni. Këta na nuk do të shofim. Që këtë kuptime ka. O me të Rasullaj nuk do të shofë kodrën e gullakot ngrejt me për mi slopçan e me na thonë zoti, a populori me Koran e alëshova këta. Ama do të ngrejt kodra ndryshe disi. Kodrat për më ungrejt po, ama ndryshe. Si për shembull. Po si në Armenistan. Qashtu, kur qishë ndryshe. Si në shkum 63. Edhe ajo është e ngrejt me e kodrave. E cëllët kodra pra pro i ngrejnë zote që tash. Po i ngrejnë ato shpijat të cilët në kur për i marojmë. E tani me plët kibër po dalin vlaut tonë ko i shi po i thojmë. Shpijen sa një kodre kam maru. Allah i Gjelle Gjelalu po i livrit pra. A pe për e ngut kodrat. A pe me kodrat puna. Po i livrit për funi një sekunda di. 10 grad me rehterit. O sas puna kodrës. Shkun kodrat. Qirin vlazni kodrat apaj janë ndorën e Zotë. Edhe ato artificial, edhe ato tjerat ketë janë ndorën e të fuqishmit Allah Gjelle Gjelaluhu vë Gjelle Shënu. E që tash kështu ju ka thonë Zotë i Bene Israelit. Apo besoni a kodrën një avshlova mbi krije. Që tash unë e di shka e një të prit. I një mësu ju më stive ajeteve. Si cëllën të mirë shka po ja vënë Zotë i Bene Israelit. Ato po e kthejnë me di shka. E ta shofim mas saj shka kanë bështi. Se ajete qështu shkojnë. Allah i Gjelle Gjelalu nja, Bene Israili nja. Allah i nja, ato nja. E që ta është Bene Israili? Thumma ta wallajtu min ba'di dhalik, faleula fadlullahi aleikum wa rahmetuhu le kuntu min el khasirin. E jo edhe mas kësaj, that la ilaha illa Allah, s'ka zëtë veçtije o Rabbul Alemin, Allah i Gjelle Gjelalu sa unë turi sinon e këtheva në venin e vetë, veç e këtheva ata në venin e vetë, ju ja këthi qpinë e durë dhe të më njarë. Që që të janë Bene Israili? Unë veç e lëshova kodrën, e mirë besu, s'ka problem, që për azabi u hek. Veç e lam në tonën, ju më në herë thatë, s'ka azab mëra, që ka jetë u folti. E që tash kjo ka e Bene Israili?
në lidhje me neve, bene Israel edhe na, kodra u rafshu, kodra u rafshu, ranë venin e vetë. Na e lamu dhe në Zotit, bene Israeli. Që tash në kohën tonë, që ishë po veprohet a thu, apo veprohet si bene Israeli në disa aspekte apo jo? Po, lazë. Kur po him dhe një sop, po bojmë biseda apo dhe një konak, në lidhje me besimin islam edhe qashtjet rreth Kurani Kerimit edhe këti dinin e të cilin jemi në ta, kur kush nuk po fol. As njës po ngren gishtin heq. Masi po dalim, masi po shkojmë. Alla merë zorë se pata mi thonë. Se vreter zorë se pata, po thuj mëra. Thuj që ka po prit. Shti më konë ta kem hoxën, që shti ta kem më konë ti thonë. Po që shti ja, Sansha? Po thuj shti, që ka po prit. Po e sulmojnë fejnë njerëzit, po folin pa argumente, po thojnë s'ka zotë, po thojnë s'ka pegamber, po thojnë Kurani i Kerimi sa libër i Zotit, po thojnë Kurani i Kerimi sa fjale Allahot, po thojnë Rasulullah s'ka pas mucize, po thojnë dini islam nuk ka është i vërtet, po thojnë edhe qerat fehi në gjennet, po thojnë edhe krishterin në gjennet hi, po thojnë edhe a i shka pan mirë Nikola Tesla dhe a i në gjennet hi, këtë në regull, këtë hi në gjennet, ama kurash, kur janë ato njerë shka me argumente flasin, ma i sbrami, mu konë të kishna thonë. Jo ashtu, thuj. Jo mu konë të kishna thonë, thuj në ven, jo ma shpini, jo me laps, jo me gazet, jo kola, jo ma shpini. Thuj në vend se ne nuk jë dhobi. Ama na shka thojnë? Thojmë, unë me ndoj kështu, argumenti jam e mbro. Unë me ndoj kështu me këtë argument. Urdhna eja me argumente, sulmoj e islamin drejt për drejti, se unë nuk jam musliman edhe zban zati, me konë musliman vërpë se na kemi ndodhën këtë din. Kështu zban me nejtë musliman? Vërpë se kemi ndodhën. Po e dim me argumente se në këtë din shka jemi ashtë dini vetëmi të cilën zote e pranër. Me argumente me dim, e kush doje, ne të urdhdoje për biset. Pitjerve po thom, ne të urdhdoje për biset edhe gje mas i qinije këta e cekëm. Ne të urdhdoje për biset pra. Thumma të wallajtu min ba'di dhalik, falawla fadlullahi alaikum wa rahmetuhu le kuntu min el khasirin, prap Allahi Gjelle Gjelaluhu thot, mës me pas qenë rahmeti mëshira ime, ju kishim e qenë o beni Israel të humbun. Këtu në këtë ajet mëshirë kush është për qëllim? Mëshirë në këtë ajet rahmet është për qëllim Isa. Ju ka plut prej Musës tërë të Isa, e qutë një konë tërë i banët një qënë probleme, ama rahmeti jam prap një për nga merë javqoj. Prap javqoj Isa a.s. prap me kitab, prap me mëgjize, me u vërtetu, e ju tani edhe mas Isës e banët atë problem shka e banët për të cilin sot, nuk jemi në rralë. وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنْكُمْ فِي السَّبْتِ وَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ. Këtë ajet Allahu Gjelle Gjelaluhu ju drejtohet jahudive në kohën e Rasullullahit që thash. Jahudive të cilët kanë jetuar në kohën e Rasullullahit. Thot ju, çdo që po jetoni me Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, laqad alimtumu alladhina i'tadaw minkum fi as-sabt. Ju e dini shumë mirë edhe e keni mësu ju tha zoti jahudive të kohës Rasullullahit a.s. qka ka ndonë me jahudit të cilën na i patën përzi punën lidhje me ditën e shtonë. Qka ka dita e shtonë këto? Ditës shtonë, në gjuhën arabe i thojnë sëbë. Qka të me thonë fjala sëbë të shqipë? Wa gjaallë në lejla subete. E kam bo notën sëbë. Qka të thotë? Pushim. Fjala sëbë shqipë dhe thotë pushim. Dita e pushimit. Ama dita e pushimit për ka? Jo për besimit, jo për besimin islam, po dita e pushimit për beni Israelin. Zati, ato pushojnë ditën e shtunë e kanë, pa punë. Dyqanët e beni Israelit janë shtunën, pa punë. A ditën e dil, pushimi kuja? Ditën e dil a pushimi i nasarave, pushimi i krishterve. Muslimanët kure kanë ditën e pushimit në rana javës? Kanë ditën e premte. Pra kur të rrim na pa punë ditën e dil, jemi të nej pa punë ditën e huj. Na ditën e dil du të me punu. Na ditën e shtun du të me punu. E dila për neve e hën. E dila për neve e martë e mërkur. Për neve a dita e gjumot ditë pa punë. Jo ditë pa punë, po ditë kështu ditë freskimi. Teri sa të falet namazi i gjumot edhe ata. Teri sa të falet namazi i gjumot. Në po që ditëm, këto Gjerman, populli Gjerman, konkret për ato respektivisht për javëse e ke emnin, dilën janë pa punë edhe do të shtunën, a gjumohës i thojnë frajtak, dita lije. Edhe unë, edhe ne imi habit, të se më përkuptojmë më gjonë atë heqë. Ditës gjumohë frajtak, dita pa punë, ama dilën rinë pa punë, gjumohën punoj. Po shërbehen me kalendarin tonë, këti dini, su islamin për nëjë sulmoj,
a me kalendarin e këtij po shërbejë. Po i thojnë Honas Mona Mond, edhe ha di muajit Monat. Do thot muaji është i marrën prej Honas, si këtë kuptim e ka, me dillin po shërbejën. Çudë madhe. Kto ku ishit këtu këto këto. U thojnë meset njonës edhe meset tjetrës, do thot edhe po e pranojnë se muajin e rregullon Hona e jo dilli, apo kalendarin me dill. Tonë jap zor, marro muaj ka 31 ditë, marro ka 28, ka 27, ka 13, ka 14. Çishit muaji, pse ja kalon aty ishka, sa është i angazhuar me marru muajin. E pra, kthehemi piksaj teme. Jehudit, këto gjithmonë e kanë pas për qëllim me i përzi gjonat. Jehudit a diçka janë? Jehudit okllogjia në dorë e ka çkojë në dynjë veç e përzi. Ato s'din me bën rregull hiç. Veç përzi. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inma nahnu muslihun. Kur ju thosh mani më rregulloni, po thonë, jo, na rregull punoj. Ju thash edhe një ditë ndërsa të kaluam Ramazan, na punojm rregull. E vaçi gazetar George Bushin, çka po bën ti me këtë luftë që tash në botën arabe këtu? Dhe ke kjo sa luftë? Se jam të bëj luftë. Po çka po bën? Po të du me në rregull të ri mbi tokë. Allah Allah. Po rregulli ja me pershing edhe me tornado nohet mbi tokë me tokmaka. Rregulli nohet mbi tokë me ligje. Zakonet e Zotit Xhella Xhelaluhu kur dominojnë në atmosferë, vetëm atëherë ligji rregulla ndon. Qetërsan a hek e ligjin e Zotit, moçera xhona janë këç rregullime. A thash ligji i Allahu Xhella Xhelaluhu qetërash rregullim më herë. Edhe kush nuk i sheh këto xhona, na drejt për drejti me emnin e këtij kitabi që ja kemi përpara, ati njerit plot drejta 100% i fitojmë hiç pa na i dhon kurkush, masi Zoti na ka dhënë Kur'anin e Kerim me i thon ati njerit ti i je i verbër, ti nuk sheh. Me thon dikush prej juve që ka jeni prezent xhami, a ki argument me na sjell se njeri mundet me kon me sjell mos me po? Po. Allah i ka thon Kur'anin e Kerim, "Innaha la ta'mal absar, walakin ta'mal qulub allati fi sudur." Dhe të mësdia edhe njëronca edhe shkumja në sistemet, sukur sistemi i kalum e disa sistemet qera, sukur socializm e komunizm e kapitalizm e kejt, këto janë qasi njëni mas qetri mujtë dëshmishti me një pe e kejt, s'ka problem hish sa i përket islamit, kështu Allah i Gjellë Gjellalu thot, qështu kush jeton nuk i ka qeru sin që ka i ka në bal, po i ka qeru sin që ka i ka në zemë. A përsit e balit, sa duen ato dhe përshka i ka kryu Zoti, kemi kalum doket në qak fillim të Ramazanit. Përshka janë sit e balit? Ato përshka ishin? Ti këthemi si duen një 5 dakika, dhja, një. Përshka ishin sit e balit? Me pa rrugën, me pa nonën, me pa babën, me pa mihrabin, me pa këblen, me pa të mirat e dunjohës, me i pa mesinë dhe më kresore, me i pa rrugën. A sit e zemrës përshka janë ato? Si të zemrës janë me pazotin edhe besimin edhe normat e ti edhe vlerat edhe është nishanët e Allahit, mëgjizët e ti, me i pa mbitok, këto shifën me si të zemrës. E këto si qërohën këto të balit, këtive fërt pak pun ju ka me. Si të zemrës si qërohën, për atë shkak, duhet mu këthi dashte, zdashte në rrugën e Allahit Gjellë Gjellalu, në rrugën e Kurani Kerimit dhe sunetit Rasullullahit a.s. mos me i përzi gjonat. Pra po këthemi të eshtuna. Jahudit i patëporosit Zoti, e dini shka të bani ju. Ditën e shtun pushoni. Ska me përnu ditën e shtun. A interesant që kanë dorëke, ditën e shtun jahudive në bregdet peshka që ju vishin, se ishin peshkatarë. Jahudit janë konë rëhalen gu në arabishtë e i thujnë. E kimina një fjalë këtu të në, shumë ju përshtatët e gjuhës tonë është, shumë ju përshtatët jahudive. Ama një fjalë të pastër të kolumë si loti, sërga. Po, fjala jehud, fjala ibranijin, shqip, spjegohet me fjalën sërgar. Enda cak. Enda cak. Pa temel, pa bazë, pa vatan, heq. E gjujshin peshka ndeti, Allah i Gjellë Gjellaluhu për me nejt në besim jehudit, me ngurdhën e Zotit, ju thatë shtunën mës me dalë në bregdet. Ska me zonë peshka. Ama shtunën peshka të vinshin. Shka banë në jehudit të ne? Pa jo me sëptihim il të tihim khitenuhum. Pa Allah i Gjellë Gjellaluhu. Pa jo me la jesbituna, la të tihim. Pa ditën e shtunë, kër ju pa ta thonë rini, ju vishin peshka në deti. Po ditën e ditët e qera, kur sisht e shtunë, dilshin me gjujt, s'kish peshka në deti. Mësush, kjo shka të të thotë kjo? Mësushtime, Zotit. Mësushtime Allah i Gjellë Gjellaluhu. Se dëshira jote duhet dëshirës Zotit me ju përshtat, e jo e kondërta.
Dëshira jote duhet me ju përshtat dëshirës ati. Qëtunën s'ka peshka. Qëtunën peshkat në bregdet sa të dush, kur jahudit e kishin ndalume me gjujt. A diçka se kishin ndalume, në bregdet asë një peshk. Zga të penin gjithë ditën s'ka. Po vesmi na që tash, naturistat po i vesmi. Në zonësat e Darwinit. Edhe si ajt të poshtë, kej, po i pismi. Edhe kejt njerëzit që ka mendojnë se natyra po e lunë roli kryesor, ajo është kejt, sfaj, sfe. Po pysmi pra, ku e din natyra se është shtu? Peshkat me i prunë bregdet? E ku e din tani prej roda se sot sa është shtun, mës me i lonë bregdet? A e din që ketë natyra, a e din që ketë puna jo? Po pëse për ja lonë pra punë pa punë, pëse për folin njerëzit kutura? Do të me imsu njerëzit realitetin, jo me imsu fjall pa fjall, jo me imsu kutura njerëzit. Kështë ka ka këtu në këta? Dënemi Allah i Gjellë Gjellaluhu. Mirë po jahudit që ka banë? Jahudit, kejt ditët, cëlla javën, e lërë nuk gjujshin, veç ditën e shtonë gjujshin. Shka do ishin me thonë me këtë? Shka të na thuish o Musa, po të kalzoj, mëti ja kemi njës me të kalzu, se na të kondër të të bojnë. Shkat në porosit e zëti jot, ta dhish, ta po ta bojnë me dhije, se në atë qëtër nënë do ta bojnë. Lazni, po pysim qëtash. A ka qëtash prej mesit tonë kësi njerëz? Jo, dhish ka. Ama me vepra, a ka athu? Ka, vlazni. Neve në kanë ndodhë të punë, shëshni. Neve në kanë ndodhë shëshni në tonë. Muslimanve mbarë botës 1 miliard e 200 milion, po ju ndodhën kësi probleme. Emnin musliman, shartët e islamit kejtë në regër, plët herë po veproj si që kanë vepru jahudi. Plët herë, jahudi qëfar bëhone ju pa azonë zoti? Shka po thot haj, ato po e bojnë qëtërën. E që tash, na po pismi kështu se, ja e folmi gjetham, ja e folmi realitetin, ja shuji. Ja ja bajmë dertin vetë vetës, ja hitës dalmin kursi. Ja vim mengu kurani kerimin, ja hitës him gjami. Po pismi konkret pyti, se dert po e bajmë vlaznisht. A ka thonë zoti mu falë? Pesherë? Apo e falim ajo? Apo e bëjsh mi qetërën shka po të të zotin? A ka thonë Allah i zë qatën me dhonë? Po. Apo bëhat ajo? Jo. Apo e bëjsh mi qetërën? A ne ka porosit zotin me edhash njën i qetërin? Po. Apo e hasmojmë njën i qetërin? Po. Apo e bëjmë kundër të mpra? E këtu në shkajimi të folë qetërësen përverse, një popullit zotin po e ordhën me e bëjnë i punë, ato qetërën po e bëjnë. Që të sen kur gjosje mi të po, pra heq. Në ka porosit zoti mës me hum kohën, apo e ham? Në ka porosit zoti me rishfat mës me umar, apo e bojnë? Në ka porosit zoti mës me pi, pi e shka janë harap, apo e pi në rinia jonë? Një grup, apo e pi? Anemon, du njës, muslimant, apo e pi? Ati gjallit Saudijës të këthipi kanode, se në Saudi fjala, shëriati ative, Saudijës, jo i zotish, dhe ka alkoholin mësme eshtin Saudi mrena. Hajde, hajde, inshallah, sefte, nitëm njëherë, që një që metë në dunjo alkoholin zirtarisht, s'me dojka. A interesant, Muhammed Jemeni, a i OPEC-it, a i njeri maj madh i OPEC-it, a i Muhammed Jemeni, po shkru një dit një gazet për i gazetave, se kur pas ka shku në Hollywood, a na sojmë se Muhammed Jemeni nuk e ka venin në Hollywood. Në Hollywood e kanë venin shejtonat të ndreshtë. Hollywoodi sa gjojnë besimtarve. A gje janë ato drogës, ato janë a gjithë në musës lëkit, a gje janë ato gjojnë, ato janë virusit sidës të bubë këtë a gje në Hollywood. A gje hesnofis, ka është kalip. Mirë po që për fatë interesant, Mohamed Jemeni, i cili bota islame, i ka dhonë imunitet për mbrojtjen edhe përgjësien e kejt pasurijës islame në botë, se aja është lidhë me noftin në gushtë, Mohamed Jemeni, po shkon në Hollywood a gje, edhe tani që ka po banaj, heq pa kur një mare, edhe musliman, heq pa kur një mare, ajo artisja me shquar në bot e fesadit në këtë zaman që tash, po ja qetë dorën, shpatla, e tani barabar në prezencën e kejtë mësafirve, kur po e vesin pikati këtë drejtë e ki fitu, këti njeri mi a qitë dorën kra, po thotë Muhammed Jemeni, para se me ardhë kejtë a këto gjone i ka paguj. Qiki njeri, qiki rezil, qiki pis, qiki e gjine, qiki rezil, qiki në nëshmum, qiki i poshtër, në Saudi, po thot nuk ban me hi alkoholi, se harama me shëria.
Me cëllin shëriat brash haram alkohol, a thua me tonin a me të zotit. Me të zotit, po edhe tjati të zotit dush me ju përshta. E tani ajo komanda e ushtrije Saudijës, ja pas ka zonë një Saudionit, ju trit nuk i din, ndo këtë lesht i din, janë do e ndo mjetë e për me maruje mek, po është si gaz, buto gaz i thojnë arabisht, e mushin me gaz tëne, e pumpatin masit akallin për me bo hëzlim e zi, e s'ka pas ku t'ashti i Irakien, në qatë për ishti? Në qatë për janë zonë në kufi? Dhe thëtë sa kanë këto njerëz apetit? Edhe këto në thojnë neve se jemi musliman, ama të kundër të në pebojnë. Në thojnë edhe këto se jemi musliman, ama të kundër të në pebojnë. Edhe vlazni, edhe qatosh ka po e sulmojnë islamin e ju edhe tonin. Edhe qatosh ka rinijës po i japin gjithë molë. Hiç panar lëj lëj mjetësh edhe shkrimësh, ama nat gazet çka po e dën rinia në çat gazet për sulmojn islamin, në çat gazet. Çka po e lën zon rinia, rinies çat gazet islamin për sulmojn, edhe ato mën fun kur po bën pishman se çka kanë bë, po vin po na thojn, po edhe na bre jemi musliman. Po ai muslimani se sulmon muslimani, no vllavi jam. A shumë muhabet do kjo puna thua? Muslimani muslimani nuk e sulmon. Edhe kemi thonë, asë që e sëlmon me mendim të keqë, se mo, jo me mjetë, jo me laps, jo me dru, jo me asë me gojë, asë nuk me ndonë keqë. E që shemi a thunë musliman dheri sa ne e sëlmoj njoni qëtëri me mendimit të qia. Shemi, pra nuk banë që na kemi pjative, Allah i shka na ka urdhnu të kundur të apunujmë, se ju përshtatemi pisit qëtër të ne. Fë gjaalnaha në kalen lima, fë kulna lehum kunu, kërëdët në khasin. Mësë të të i kalojmë ajetin, Allah i gjëllë e gjëllë u qitive jahudive, shka jav ka ngrejnë zoti kodrën, edhe i ka angazhu kaq keq me marë kitabin, kaq me ketë sulm, që kaqë manë me mbajtjën e kodrës bikrinë ative, manë fun jahudit e këthin shpinën, Allah i gjëllë e gjëllë u tha, a edhe shti e këthin shpinën a? Edhe mas kësaj, mas jelë shumë kodrën, thatë jo aprapa, që ta është qëtër sen dhe të përdorin. Apa ligji zotit. Allah i po merë mosa qera vlazni për në bia u dit. A wa gjaalnahum kërada. Tha zotë i kam bo majmuna. I kam bo majmuna. Ndokët një herë moti masi që një e pëta thonë se do të vinë ka kja jet, kërë përmenëm Darwinin edhe nëzansët e ti, thamë nështë e mosa lidha i fatëve qeli në lidhje me qito majmuna të qisaj në kuran i kërim shka e në përmenëm se njerëzit, Zoti majmune i ka bon në kohën e Beni Israelit përshkak se nuk e nga gurnën e Zot. Jo, kjo nuk ka të bojë e kur gjo. Ato njerë shka i ka bon Zoti majmune njëtën e Musës alesera, në kohën e Musës, ato majmune prap kanë dhe. Ato majmune janë zhdukën. A njerë janë shpara ative. A ato janë qatë ka dimi e 721 i para erës. Na dim që Musa dimi e 721 para erës ka vdhe. Pra që ati pare janë dikun, e njëri janë shme herët se ato pra, nuk u zonë kërkush me i lidhë të gjona, njona me qëtër me i furë, që ka qëke që me i qitë në popull, që ka qëtë dopta. Fë gjaalnaha në kele lima bejnë e dhejha wa ma kalfaha wa ma vajdhata lill muttëkin, kejtë të fjallë, fa Allah i gjëlle gjëlelu, shka i ngutë në për me qitive ajete me qëtash, kur gjonës janë qëtër përverse, ma vajdha, dërës me javë tërhek vërejqen, edhe me odhon mishde ative njerëzve shka e din edhe e nin vetën, a ne jemi ato shka e din edhe e nin vetën besimtar edhe njerëz shka i frigën Zotit. Pra, ki ders edhe tjerët janë, sa Zotit Gjellë Gjellë, hu me vajra, lil muttëkin, a denim për ka, ato shka e lon rrugën, ne kele lima e dejnë e dejha, denim për ato shka e lon rrugën, a mishde për rrugën e Allah i Gjellë Gjellë, hu natami, me të madhe, ingrejmë durët edhe thojmë, o Zot, mos na ban prej ative shka e ki pregadit dhe një dënim me rambi to, edhe e lusë mi Zotin që edhe në qovë se ashtë pregadit dishka me rambi ne, Allahin e lutëmi me ngrejt edhe me largu prej neve. Zotin Gjelle Gjelalu huzbashku kejve sot, Ramazanin kabul në e bo, edhe të armën let, edhe kabul insha Allah. Lillahi al-Fatiha. Pritis, mos ta qojmë shumë ka. Nasarat, krishterët, وقالت النصارى المسيح ابن الله وين كريستيانو سي عيسى اشجاني زوتي ارامي ذا تو بيتي او بيتي سنه مرتا ايو ا دوت متا پر مي فول مو پر اتو نيرشكا يان تشنوش نكريه ف النصارى كريستيانو ثوين عيسى اشجاني زوتي اي مير ريغو فاش اڤا ني ديت موتي پراپو پر سريس مسافر كيم ان جامي جنتري كيم ان جامي شكا نوكيو كاراواست ني جراتا تي كالومه مي نوذ مي نيفن ليدن مي بسيمين ا كريستيانو. E kështu pra, krishterët besimi ative thot kështu. Zoti i madh, ju muslimanë që e njihni,
është i juve dhe joni njaj. Këtu s'kemi dalim heq, se për një me Allah i Gjellë Gjellalu është i ative dhe joni njaj. Ti këtë një e në regull mirë pra. Hajde bim të poshtë të tash. Na thojmë kull hu Allahu ahad, Allah i Gjellë Gjellalu është një. Lemi alim, ai nuk lind, ولم يولد أسلين ديكوش بريتي ولم يكن له كفوا أحد إذا كش أتي الله الصمد هارو الله الصمد كر كش پر كر كان نفوي زوتي نوكا تجيت كريسات پر أتا نفوي كان الله الصمد لم يلد نوك لين ولم يولد أسلين بريتي لين ولم يكن له كفوا أحد Asë që kush ati i përget, asë që kush është se aj, kja besimi jonë në islam. Hajtë të krishten bim të poshtë të ashtë, Allah i madhë, usos. Isa gjali ti, Mërjemja nona a Isus, në regë, okej, okay. Mërjemja nona a Isus, Isa gjali Zotit, ama Allah i s'ka gruhe. O më nëmash, qëfar besimi? Aran të ki ajeti ajo, Qështu me hinë provim, a më në kalën? Qështu me qësi? Qështu me e dhonë një provim dikon, a më në kalën të të meshmi? A usos, a u kri? Dhe thot kja ajet, ash ajet i cili në thyrë me qera ajetën Kurani Kerim me deshifru besimin e gabushëm. Ato nuk thojnë, ne jemi në besim gabushëm, ato e din shumë mirë se janë regëllë, ama realiteti ashtë.